A të duen luftëtare, arratin armiku të marrë, a do botës t'i vësh zjarr, merr nja 10 kosovare, a do male me dëborë, trimat fort e malësor, for bujar e burrëror, shko në Kukës i ke në dorë. A të duen sharlatan, që lëpihen s'do sahan, që të përshajnë vatan, ke sa të duash tropojan, a do njerëz për ahen, për tryeza e për kuven, burra e gra kërcejnë me lodër, këta i gjen veç në Shkodër. Njerëz të zgjuar me lezet, që i gjen në çdo anë, të bëjnë hallve salep, këta janë mjeshtrit dibran. A të duen budallen, ca gomere, ca kopuk, hajdut kaçak e bataksin, shko e merri mu në Puk. A do trima, sejmen ka pardisur ku do ven, gjumi pa izën të mos flen, për tre mirë ditor bëj ben. Këta mat janë burra të zot, që dikur kanë bërë barot, se i një gjithë vendi mbar, nuk bëjnë tjetër veç për gjandar. A të duen gënjeshtar, matrapaz e kokëtar, kripën ta shesin për far, merr krutan dhe je i lar. Do dembele për Stamboll, mos u lodhe, mos i qoll, të rreshtosh një tri tabor, Tiranasit t'i zgjesh me dorë. Po që flin, ja të duen që me jevgadin të kruen, zonja që pjellin çdo vit, veç Elbasani i rrit. Në do burra llafazan, që qudisin gjithë dynjan, që rrin tërë ditën rrugës, nga këta gjen plot në Durrës. Po kërkove kok palar, krye ngritës dhe gomar, që punët të shkojnë vaj, shko e merri në Kavaj. Kërkon hoshe, kërkon prift, mos bri dhe mos u ngjit, se si këta që bëjnë mëkat i gjen vetëm në Berat. A do urt njerëzit të rrinë, nën komand të kesh ushtrinë, tabiate të kesh njerëzin, merre të gjithë labërin. Do për punë një korçar, i ke buqe ustaljar, me gra bashke hapin var, kra e kok. A të duen luftë.